jeton dhe vepron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithsesi në New York, është i Shkupit. Adnani from Gazi Baba to New York, ha? Qashtu. Ma s'pari, për shikues na trego kush është Adnan Smaili. Ë një Gazi Babli, Gazi Babli, po. normal, ë që kom shku në shkollën Liri dhe atje kom ë, Kry fillore, no? e kom kry filloren, do më thonë Inshallah. 94-ën Po. dhe në 95-ën u bo për me shku për ë, në Amerikë. Menjëherë mas fillores. Po, menjëherë si e kryta. Do më thonë, pata për më regjistru për me shku në shkollë të mesme, po shkaku që isha për me shku për në Amerikë, thashë se regjistrun atje. Po, no. Dhe kështu që në 95-ën, dytin muj, ecëm për në Amerikë. Bile, bile, uh, 30 vjet, ha? u banën 30 vjet. 30 vjet. Shumë shpejt. Ë dokumentat, letra që i kemi bo, kitë në Beograd. Bash në kohën e luftës. Po, ne bash edhe Kohën 94-ën, që na shku atje. Bosnë, se. Po, falenderoj, uh, kom pas krat gjatë, do më thonë kështu që, se edhe unë 14 vjet, a kupton? Po, ne po. Uh, djali i tezës, Mashallah. ai uh, o konë kështu, që na kanë ndihmu shumë, a kupton? Edhe është o konë i gjallë, për shumë edhe na për pazar. Edhe ai i Shkupit. Po, që qëto, që tash, A, po, më tregove por po. Ë, ai, mos kish kon ai, se di që kishim mujt me kalu. Sebeb që edhe gjuha, Po, ne. edhe ai na ka ndihmu se në ambasada e Amerikës u kon veç në Beograd. Po, ne. Alhamdulillah u bon që aty, do më thonë që aty kena fillu na dokumentat, Dokumentacionin. po për me shku në Amerikë. Kështu Edhe që shkove në New York. Shkum me dokumenta me krejt. Alhamdulillah. Ë atje, Fillimi si ish. subhanallah, mu duk se ku jam të shku. Po tham fillim, o kon shumë vështirë për mu. Po, ne. Unë e thash, mi një herë bile thash, a mujna me shku në Shkup. Si shkum aty mas një jave, dolëm pak me shtetina dhe këton, thash të shkoj në Shkup se as shoqni, as kërkan a kupton. Edhe u mërzitëm shpejt. Po, ne. Krye 6 mujve, baba na i boni biletat edhe u kthejm. Për me let një 3 muaj këto, a kupton. Se qaq na mor malli, e di? Po, ne. Po me kohë, a kupton, mos e mësohet, e di, njeri. Po, ne, po. Ë mos e si u mësuam, do më thonë normal edhe të bo shoqni, për shembull boshnjake, kishmi unë e kom pas një grup piket shteteve. kom pas grek, boshnjak, italian, veç kësi spanjoll ashtu sen s'kom pasën. Meksikano. S'kom pas ashtu edhe rus s'kom pas, ku e di, s'm ka shku muhabeti me rus shumë. Si kena pas muhabetin mirë. Po këto i kom pasën uh, ru- uh, grek, çekoslovak kom pas. Grupin tem shka e kom pas, a di për shembull që shkojshim në shkollë bashkë. Po, e ne, po. Që- Edhe që aty janë nisi fillimi, do më thonë. A letrat, a i bone menjëherë, a është rran, bash më intereson, thënë rran është mi bo letrat e Amerikës. Uh, momentalisht është më ranë, Po. tash. Tash. Po në atë kohë për shembull nuk u kon. Aha, aha. Dhe do më thonë baba em u konën në prej vitin 86, 84 të parën herë kur pas shku si vizitë, Aha. u pat kthy, 86 pat shku prap një vizitë. A qysh kanë shku për shembull atëherë, a kanë shku me viza, qysh kanë shku Edhe se di. Jugosllavia atëherë, Po pa do ma konën lehtë u pak kon. ma lehtë, shumë ma lehtë u kon. Për shembull se baba em ka shku pa pritë pak, a kupton? Po, ne, po. Ju ka kujtu kanë shku, a kupton. Do më thonë e kom pasur e tezën atje, që është mot i vjet, a kupton. Edhe ka shku në pushim dhe atë, në 86-ën, kur ka shkue me vllavin edhe me nonën, mm Mhm. ai jet aty se e gjet një punë. Edhe më do më thonë piç aty filloi jeta e Amerikës për Jeta shembull për Amerikës. neva, a kupton. Po, ne, po, po. Edhe mas të njerë një farë, uh, e banë një farë uh, konkurse atje në Amerikë, mm Mhm. për me apliku për letra, për familje. Baba em me këtë shokët e vetë që e ka pasur aty, i shtinë letrat, mu me thonë ja katër vetave ju kanë dalë letrat, me gjithë neve, qerve si kishin dalë, a kupton. Po, ne, po. E Kështu që na, kur i morëm letrat, do më thonë baba em veç na i çoi dokumentat, dhe na i përcjellëm këtu na për uh, Beograd, Po, ne, po. Në ambasad. në ambasadë. Ë, Adnan, ë, kallzom ti mu tash ë, më intereson, do më thonë ë, si fillove kështu me punë, me shkollë, me sen? Ë, uh, dal nga dale me me nis jetës në Amerikë. Kështu unë prej në Shkup kur jam kon këtu, Po. ë te shkolla Liri, do më thonë Pelivanxhi, trenere Po, te- ato. je kete kon edhe kanë Pelivan, ditë, Po, trenere e kanë ditë që unë kam me shku në Amerikë. Po. Dhe më patën shtime një farë kurs anglisht, ama veç. Shumë pak kohë. Po, po. Sa, për, sa me mësu pak, a kupton. Po, po. Se unë në shkollë kom mësu frëngjisht. Edhe pse s'dojsha, po. Po edhe unë qështu, Qashtu, po. po, qashtu më patën më. Edhe mësova pak anglisht, po jo, veç, me thonë, veç alfabetin e pata mësu. Ë, më pat nimu pak në Amerikë, do më thonë, sa do godova. U regjistru në shkollë dhe 15 vjet i kisha u regjistrova në shkollë të mesme. Në Amerikë. Po, vëllavi jem u regjistru në shkollë uh, fillore, do më thonë, do më thonë, me, me, me kry. Te shkolla që u regjistrova, s'kish pelivan. Ekip pelivanit s'kish. Po. A unë e thash, s'muj me nejt pa pelivan, a kupton? Mundje. Mundje, do më thonë, po. Edhe Anglisht i thënë wrestling, a? wrestling. Po. Edhe unë e thash ati në drejtori, thash, thash, a ka mundësi, thash, mu bo diçka, a kupton? Po, ndë. Oke, tha, bëni letrat, mu aktivizu, do më thonë, a kupton, me mbledh njerëz, e di? Po, do, po. Po se një mbledh, këtë ato i kishin ato sportet e veta, a kupton? Atje, edhe ishin të regjistruar në futboll, e sene, basketball, a kupton, që janë ato Po. uh, sportet të Amerikës më shumë ti. Po e krijova ekipin. Dhe sebe mu, do më thonë, u bo uh, Një klub. sport, po, u bo një sport në atë shkollë, uh -huh. për mundja. Kështu që më ka nimu, do më thonë, për mërzia, për sene, shumë ka nimu. Po, ndë. A kupton që mos më, e di, sebeb që isha angazhuar shumë, a kupton? Po, ndë, po. Ë që aty o kon një farë kohë, një një vet pa ardhur këtu, a kupton? Sebeb që isha a, you know, uh, isha i uh, zant me këto punë, a kupton, me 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 mundje, me me shkollë. Ose ne na hinëm edhe në punë, Po, kështu në diellën kështu hajde me punu. punësime, sen. Sa për vete, a kupton? Po, ndë, po. Qysh është? E, o konë në, në fillim i mirë për mue, kur e hapa, do më thonë, sportin, mm Mhm. -hmm. më largoj prej shumë seneve që Rrugët këqija, krimit. që kish mujt mu ndodh, se unë ku jam konë, jam konë ku kena nejt në fillim, jam i konën midis italianëve. Mm. Do më thonë, Ato, mafia alo, it- va- alo mafia vazhdojnë italian. mafia, a? Mafia italian. Aty Nuk kam ishte- si në për filma. Jo, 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 nuk ka nuk. Si në për filma, është edhe një me, a? Është një me. Filma është pak ma e ndreshta, ma në atje është në realitet. Po, po, po. A kupton? Edhe do më thonë kena ku mujt, kena mujt, si unë me vllajin tem për shembull, që i, i shifshmi në rrugës, po pse s'kishmi kohë, se ishmi të shkuna për punën tonë, Po, da. ama një shifshmi për shembull shka bëjshin ato italian ose disa shqiptarë shka, ish, shka kishin qef më konën italianizum, a kupton? Po. E kështu që jo konën, eh, alhamdulillah, kon një fillim Edhe më sen si rrjedhoi punë karriera jote në aspektin e punës. Çdo njerë du mu nal. Po, këshyre, do më thonë, e kini njeri atje, Po. dhe ai njeri e ban një farë drejtimi. Për shembull qartë. është ja në restoran, ja në ndërtimtari, ja në diçka tjetër, a kupton? Po. Edhe ti kur ta kish atë njeri, hajt ta bësh siguraj, a kupton? Ose të merr ai me të nimu diçka. Po, po. Kështu që dhëndri jem ka pasën ë, një kushëri që ka pas pizzeria, a kupton? Po. Edhe na u, u kishim me pizza. Alhamdulillah. Unë edhe vllavi jem kena punu qështu në diellën, edhe pse ishmi tri, po veç me bë delivery qështu, a kupton? Se s'mushmi me punu ma shumë. Po, në delivery. Po, edhe pitonën në premte isha. Jo në shkollë, jo me pelivan, me, me, me mundje. Qështu në diellën shkesha. Dhe që aty kena filluat uh, me marr, se unë edhe pi këtu kom punu. Ose unë E kom di, punu e qartë, këtu, po, po. kom punu këtu pikë kur jam kon i vogël, a kupton? Domethënë unë gjithmonë e kom pas merak punën, a Po, kupton? Jo që i kom hik, pa marr para që shka është, a kupton? Edhe fillum kadal kadal, a kupton, mbas unë tu rrit, tu mësu ma shumë, a kupton? Po, po. Kështu që uh, unë e ka pas bile uh, te pizza aty, e kom pas një uh, një pizza me në kon Dibrani, Dibran o kon. Ë i kom nimu shumë, sa i o kom pak uh, s'ka dëgju mirë, o kom pak shurdh, a kupton? E ai s'kish qef unë mu largu. A kupton? Ai kish qef veç unë me net me ta. Ka pas raste uh, për një javë, mu me thonë një javë ose dy javë, uh, i kom mësu këtë senet, që moj dy musha me hi me bo pizza, a kupton? Po, da, po. E ai bosi, do më thonë që ai eh, kusherini, edhe ai strugës on. Ë kusherini i dhondrit. Mm -hmm. Ja bën thot, ë Adnan thot, se kjo ardh tjetër. A di thot, mirë të shku biznesi, po thot, s'kam nevojë thot unë e marr këto, a kupton me musi. Thash, ë s'po ja përmend emrin, thash. Okej. Thash nga. Thash ser që sillesh ti këtu, thash punëtor, thash e ka një farë trema, a kupton. A mundesh mos me ardhë? Thash, unë jam këtu, po inshallah. Tha, Adnan tha, kurkush s'më ka thonë kështu. Thash, e hala se dhe sot, kur e kena ma po. vetin, ma ban kështu. Veç ti e konë, thot, ma ban kështu. e, thash, kam qef mos marrë, se thash, po trema, sidomos Meksikan, u tuqna, kupton, edhe e kapke panika, kupton, po, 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 po. që me bo ma shumë sene. Thash, mos hajde, thash, ke çka ka, thash, kur të vish natës, thash, unë ti ka, ke çka. Po, po, po. A kupton, qysh janë të shku sene, kupton, edhe alhamdulillah ka pas, mu me thonë, bereqet shumë. Ndoshta jo se unë po. E qartë, po. Do të thonë se ja i kom nimu edhe atij po, Dibronit, për shembull. A gjatë kohë e kon te kjo piceria? Jo shumë. Jo shumë. Jo aq shumë, por më shumë se një vjet po. Alhamdulillah. Do të po. thonë edhe ai e pa vetë që unë nuk jam për aty, unë jam për më shku më shumë, a kupton? Qartë, po. Sa s'kish mundësi me e çaq ka pas zemër ajo po, piceria, a kupton? Po, po, po. Edhe unë i thash dëgjo, thash. Ai vetë më tha, do të thonë nëse shkon të dikun tjetër, hec. Hec, po vazhdo. Do të thonë që edhe me me hec më përpara, apo. Po dhe pastaj Në Serbi aty shkova me do italian në piceri, mm -hmm. më thonë çto alo 17 vjet, 18 vjeç. Po. Edhe o kon interesante kur kom shku te kjo. Po. I bona telefon, e këshira në gazetë, i bona telefon, thash, a po lipni punëtor? Po. Shkova. Ku shkova aty? Ja ban thot, ë, shka je? Thash, shqiptar. Albanez. Italiani, italiani edhe polak ishin partner. Ah. Edhe që kam bërë Oh my god. Edhe mu m'erdhi inati, thash. Shka bo? Shka ki bre? Shka bo, thash edhe. Tha dhe ti shqiptara. Thash, po pse shka bo? Tha, s'dojna me pas punë me shqiptar. Tha se kena pas punëtor shqiptar, tha e kena dhe një tha qëtu përmas, tha veç jena tu prit kur kena me nxjerr. Subhanallah. Thash, po ne. Thash, shka problemi? Po jo, kena pas shqiptar, jo të këqija, ashtu kështu. Edhe mu m'erdhi inati, thash, thash, edhe unë i kam thash do italian. Ama thash, ma të këqij se ato s'ka, thash. Po, da. Thash, kam polak, thash, të këqij. Ama thash, kam edhe të mirë. Mirë, ma, ja pas e këthi. Po, valla, po. Ama ato e panë se unë e kum shku me babën tem. Po da. Nuk o që kum shku unë vetë, a kupton. Atë, okay, tha, a ban tha me të provu, tha ti. Thash, okay, kur po do? Ama hala e kisha e di që mi dhnu pak, a kupton, që i po, foshin qashtu, e di. Dhe baba em nesër më çon aty. Ja fillova punës. Një dy dy ditë tha, ma boni tha, a je i sigurt që je shqiptar? Thash, shqiptar jam, thash, 100%. Po pi cilit vend je shqiptar, tha se nuk ka kështë sikur këto që jertë, e di? Pa ne kanë kish pas, a kupton, kish pas do shqiptar që ishin kanë do belagji, e di? Edhe kë, ka menu se krejt janë qashtu, a kupton. Thash, unë jam, thash, vllai mirë, thash, shqiptar, pi Maqedonia, a kupton, kështu kështu. Tha, e kena pas edhe pi Maqedonie. A be tha, po thonë, që s'po, s'po du mi po, përmen. Po, ka pas probleme. Po, po. ka pas, adi, uh, çallamxhie, sen e sen. Tha, ju ka kështë ndryshe. Thash, kjere, thash, elhamdulillah, thash, unë thash, prindit që më kanë rrit, thash, nuk i di që ato sen, është kanë, a kupton. Edhe, vëllai të kallxoj drejtën, uh, edukata e prindve, Ajo lun rol shumë. Shumë. Herdo kurdo, fëmija ka me kujtu qatë edukatën e prindve. Patjetër. Mue, mu për shembull, edhe vllaznive krejt, na ka uh, na ka ndihmu shumë. Alhamdulillah. Shumë aspekte. Allah e shpërbleftë edhe babën e juj, i cili para se me ndru jetë Kur vin ke Shkup, s'like namaz sabahit te na vike i ngojke derset te hoxha Bekir se Allah e shpërbleftë me xhenet. E pastaj mas te kjo a punove këtu, qysh qysh vazhdoi rrjedhoja? Këtu punova jo shumë, se vishmi në Shkup, a kupton, erdh po. puna po erdh vera, thash thash. Ju si se në verë keni ardhur në Shkup, po? Në fillim kena ardhur çdo verë. Se problem për Amerike, 16 orë, sa është udha? Po atëherë kena pasën Ka Sofia, ka Bullgaria. Po kon pak ma shkurt. Po. Mu me thonë 13 orë, 12 13 orë, a kupton? Krejt në aeroplan. Po. Problem. Po. Edhe unë e punova te këto, po mana ato të kënaqt. Shumë, a kupton? Edhe unë e thash, diçka thash, unë e thash kam me shku në pushim. Tha, s'ka problem, tha, shko në pushim edhe ktheu. Ama thash, unë kam me shku 3 muj. Oh, oh, që di. Çfarë pushimi kanë kjo? Po, çfarë pushimi kjo kështu, edhe? Ato janë mësu pushim me dy dy javë, po, tre javë, a kupton? Jo, jo, thash, unë si shkoj, thash 3 muaj vlla mirë, thash, ama, a thash s'mujna me lon Po, da. venin shpraz, 3 muaj, a kupton? Thash, s'ka problem, thash, unë ta gjej ti. Qysh? Thash, që po e bi vllajin tem. Se vllai im nuk veke qatë. Mm, thash, po e bi vllajin tem. A është i mirë? Thash, ai la ma i mirë se unë. Po valla po, i thash, a la ma i mirë se unë. Qysh është? Thash, ai gojë s'ka, ai veç punë ka. Se ai ai ki vllai im shkon dy vjet më i vogël, po. ma pak fola, kupton. A sa vllazni ishit ju? Katër. Katër jemi krejt. Ama punën e ban, a kupton. Po thash, s'keni muhabet shumë shumë me ta, a kupton, ai veç e ban punën edhe. Oke, edhe ato kenë të kënaqën edhe me vllajën tem. Unë si erdha këtu, mos e erdha më punë, bo puna fejesa edhe u ktheva në Amerikë 3 muaj qështu, 3 muaj e gjysë qështu. Dhe më thonë, pastaj, pas kësaj, Mos ane na, si shkum atje, o konën, këshish me qetë pizzerinë tonë. Se ma e, e, Ma në fund veti diçka, po. E morëm zanatin, edhe si erdh vllavi jem i madhi, si erdh atje. Kena punu me një me bashkë me ta kena punu me një pizzeri shumë e njofshme këtu janë atje. Edhe ato italian. Po shumë njerëz të mirë, a kupton? Na kanë lënë për shembull kur o kon Ramazan, iftarin, këtë sene çka u kon, a kupton, çka i kena lip, nuk ka problem, a kupton. Të kuptush. Po dhe të kuptueshëm. Përgjithësi s'kena pas problem kur me qësi sene. Kena me dalë me sene gjë. A kupton? Mos e një punë më aty, edhe ato e panë që na jena serios, ashtu do tha, hej, tha ju, kështë në thot me bo tondën, a kupton? Thash ne e kena në mendim, a kupton? Edhe mas ne elhamdulillah e qelëm një, Alhamdulillah. Disa bosa shka i kom, disa që kom punu të ato, mas e kena qelën, kishin met në zarë, kanë ardhur tonë me lip ndihmë. Ato se kanë ditë që unë e kam qela, e ato më banë në telefon, hej, atë tha na duhet në ndihmë shumë. Çfarë duhet? Tha na u ka prish ta maqina e brumit, ju kish prish disa frizhdera, apo? Çfarë doni me? Brum. Thash hajde tonë. Ishin çudi, oh, tha hajde, hajde, ju bën qefe, apo se me qato që mendojshin që shqiptarët janë keq këqija, apo Edhe nërsa rrante shqiptarët e mirë, apo oh, pas ka dhe shqiptarët mirë. Thash çish ka italian këqi? Thash ka edhe të mirë, çish ka, apo secili ka të keqen edhe të mirën, apo. E kështu që e qelëm tonën, alhamdulillah, domethënë kur e kena qel, së no, ka pas aty me rakia. Neve na ka shku mu me thonë 2 ditë pastrim, picës, me bo qysh dojna na, edhe ty pastru mishin e thevit, alkoholin. Nuk qishmi besh vakt namaz. Do më thonë, edhe e bëshmi herë kur do, xhumon se lishmi, si shumica që se lanë, a kupton që nuk falën pesh vakt, ama xhumon se kena lanë, a kupton. E, i hekëm keq të senet. E pastrum kejt. Edhe na e kishmi një farë frige mos po na bje. Po besimin në Allahun, e dishmi që E qartë, po. A kupton. Alhamdulillah. Edhe pastaj, sa të kësaj dite? Po, që aty e fillum për shembull me u marr me pizzë, më pir fillim e kena pas pizzën aty. Se që aty na konën New York, në cilin drejtu, Brooklyn, New York. Brooklyn, po.